Po është fakt se jemi afër Ramazanit, kanë bërë vetëm edhe pak javë derisa të përshëndetim me këtë me kët e, musafir. E, dhe nëse dëshirojmë të flasim rreth vlerës së rëndësisë këtij muaji për besimtarin karshi dhe dalimit karshi muajve tjerë në përgjësi, atëherë mund të themi se ndoshta si kurse një, një tregtar i cili shet një mall të caktuar dhe e ka një sezon të caktuar kur ai E, e, ka vrullin e shitje se malet të ti, ose bujku që punon tokat dhe arat e ka to sezonat dhe kohët ku ai mbjell ose, ose kor ato të gjerat e mbjelur atë të cilat i ka, i ka punu gjatë vitit, pasaj edhe gjdo pun, gjdo veprimtari i ka disa sezonat caktuara atre nuk ka dyshim edhe për besimtarin, muaj Ramazanit konsiderohet aj, ajo sezona në cilën besimtari e shton e, aktivitetin e tij dhe i shton veprat e ndryshme të cilat i bën, për pra arsye se është një sezon në të cilën veprat e tyre kanë një vlerësim tjetër nëse e krahasojmë me, me muajt dhe ditët e tjera të vitit në përgjithësi. Për faktin se është një muaj i vlefshëm ne vedim që Allahu Gjalla Ola Allah kur dëshiron, kur nësë qaron neve vlerën e këti muaj, i thot shëhru Ramadhan e ledhi unë zile fihi l'Quran, muaj Ramazanit për me tregu vlerën dhe rënsin e këti muaj, është aj muaj, i thotë, në cilën ka zbritur Kur'anin, për me ba me dhije se nuk është një muaj i thjeshtë, si kurse muaj tjerë, është një muaj që është maj veçant, dhe ajo veçantia e këti muaj i aludon edhe me faktin se në këtë muaj ka filu edhe zbritja e Kur'anit famlarë, që nuk kupton se është një muaj që dallon prej muajve të tjerë. Pastaj edhe vet Muhamedi sallallahu alejhi wasallam i cili vërtet pe Allah xhala wala thot vërtet ju keni në, në të dërguar në juaj një shembull shembullin më të mirë apo më të lartë të ndjekjes ai në veprimtarinë në, veprimtari, në praktikën e tij e shohim se muaji apo fillimi e muajit Ramazanit zakonisht i, i përgëzonte dhe ua tërhisht edhe vrejtjen shokëve të ti, se u ka ardhur muaj, i vlefshë muaj, Ramazanit, muaj në cilën dhe të regon disa specifika, si kurse që është ai muaj, ku thot pejga mere në cilën lidhen, prangosën shejtanet, hapën dyrët e gjenetit, mbyllën dyrët e gjenemit, veprat e mira shtohën, është një muaj ku njëri u krahaz shumë punëve të ndryshmet e tjera, e realizon edhe një obligim e, apo një prej farzeve më thelbësore të Islamit ajo është agjërimi i, i muajit në tërsi, pra e stopon veten nga ushqimi, pija e, e, për një kohë të caktuar. Pra të gjitha këto japin ja, me kuptues se vërtet para vetes kemi një muaj të cilën nuk duhet ta presim sikur se muaj të tjerë apo nuk nuk duhet të ta ta arrijmë atë pa qenë para përgatitur edhe pa ndryshuar në mënyrën e qasjes e, së shfrytëzimit të kohës, pastaj kryerjes së punëve, aktivitetit ton, ton pa bërë këto ndryshime dhe këto ë faktikisht një një lloj vënje të orarit pak më se muaj të tjerë ose ditë të tjera ë kjo është diçka e domosdoshme që duhet ta bëjmë për shkak se atë çu shtat edhe pejgamberi sallallahu alejhi në në disa në disa hadithe se është muaj në cilën Allahu xhala allah çdo nat i liron disa robër të tij, disa njerëz nga zjarri i xehnemit, nga xehnemi dhe i fut në xhennet. Prandaj edhe është shans për ne, secilin që këtë muaj ta ndryshojmë veten ton, është shans për çdo prej neve që këtë muaj të fillojmë një mënyrë tjetër të jetesës që ndoshta kemi pasur më herët. për çdo punë që duhet të kemi plan program të caktuar, ashtu edhe në Ramazan duhet të kemi një plan program të caktuar që duhet ta ndjekim për të shtuar punë dhe veprat tona të mira gjatë këtij muaji. Po gjithsesi, ë e thashun edhe pak më herët se vërtet se cili prej neve nëse don me me e shfrytzuar në maksimum këtë kohë, këtë muaj, atëre pa tjetër duhet t'i bëj veti, vetës një, një agend, po e them, kushtimisht, se qështë duhet t'a kaloj gjdo moment, gjdo, gjdo orë të kësaj dite, e, dhe detyrimisht mundohet vetën e ti t'a fusë në një loj programi dhe mos t'i lejoj që t'i ti kaloj ndoshta e, kohë të ndryshme që ndoshta në në situata jashtë Ramazanit e ka pas shprehi për shembull të qëndroj në internet me orë të tëra ose në përcjellje në e lajme në televizion e kështu me radhë që nuk janë të nevojshme as jashtë Ramazanit e as më pak në Ramazan për shkak se marrja e informacioneve ditore mund të përmbledhet në disa minuta, maksimumi në 30 minuta, kurse ne fatkeqësisht E, koha apo rrethana në të cilat jetojmë, kohën më të madhe të, të jetës apo të ditës sonë ja japim marrjes informacioneve të cilat janë të ripërsëritura, qoft nga agjencione ndryshme të lajme apo domanon faqe të ndryshme të internetit ose edhe e, emisione ose programe të ndryshme, të cilat faktikisht e ripërsërisin ripërsërisin një lajm dhe neve nuk kemi nevojë që ato ta dëgjojmë disa herë mjafton në, në ti bëjmë vetit një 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 agjent nëse pa tjetër dhe, dojmë me marë informacion dhe lajme ditore, atërë ti caktojmë vetës një kohë caktuar, pastaj pjesën tjetër të ditës në nëse kemi ndo, ndo një obligim pune, atërë edhe atë të, të bëjmë si duhet, kurse pjesë tjera të, të ditës dhe të natës të mundohemi të shpeshtojmë duke prezentuar fillimisht në falin e namazit me gjematë, duke kry kohët e namazit ashtu si që duhet, së bashku me synetet edhe, edhe farzet në përgjësi, pastaj duke u mundu që disa kohë apo momente gjatë ditës të shurzojmë në lezimin e Kur'anit, nëse jemi nga ta të sëllet e dim, i dim shkronjat, atër ta forcojmë shkri, e, lezimin ose të mundohme të imsojmë lezimin me, me të gjvit, nëse jemi nga ta të sëllet nuk dim, mësimin e shkronja, a nuk i dim shkronjat arabe, atër të azotojmë vetën tonë që në këtë muaj të filojmë të mësojmë këto shkronja, dhe gjatë ditës i marrëm disa shkronja dhe kështu që ta kalojmë e, të vim në fund të Ramazan, në duke qenë nga ata të cilët faktikisht jënë futur në kuran dhe din të ledzojnë sa pak dhe mundon të forcojnë atë ledzimë.